A dinse përgjëra në kumë ka marrë madhe edhe me të vërtet po habitem kur në fillim të karantinës kom hy ma shpesh në Facebook, ta shë kom bo pauz, sepse me të vërtet njeri kurin shpe ledzan informatat ndryshme, lajme dhe i fillimi kem mjafti vështirë. Unë për vetën time jam su gati çdo vit ta kem një farë lloj karantine gjatë verës, ku gjatë verës krejt rrjetet sociale i ndalje dhe jam vetëm unë edhe me që mushat e mi kom qenë dhe i tash, normal që vitin e kaluar kom qenë me Helenën, por është një farloj karantine, dhe tot izolohem nga çdo gjë që ka të bëj me elektronik, dhe tot jam vetëm unë edhe natyra, për mu e kam shumë letë, fisin është ta e ka pak më problem, por që për gjana nuk më ka marrë mali, normal që më ka marrë mali për njerës e mi, për familjen time, për vlezrit e mi, për nanën, për shoqet e mia, shokt, por për ato makjato, për kafe, apo për ndonjë medal dikon, nuk është që diçka më ka marrë mali shumë, sepse nuk është atë shumë kohë e gjatë. Ka njerë habitim për njerës shumë, po e potencojnë këtë pjesën e kafës, kafe kemi në shpe, me bu një kafe në shpe, me dojnë balkan, me pi kafe, po edhe kaqë. Po nuk është makijatua, jo? Në bëjmë në makijatua, shumë e thjeshtë, do të porina në shpe, mësojmë me bu dhe makijatua, ku mësojmë shumë gjana tjera, pse jo dhe një makijatua që atë e bujmë, së është problem, pak tomë edhe ajtë. Por...